të kërkosh të bësh drejtsinë e munguar përmes një drejtësie të shtrëmbruar që ne na kanë thënë diplomatët, kshuna e do Amerika, se po të shikosh dhe debatin që po zhvillohet, nuk thonë po dënojmë Berishën se i ka bërë dëm vendit. Thuhet, po PD-ja nuk e ka luksin të prishet me Amerikën. Po atër të prishet me të vërtetën? PD-ja është një dilemë të madhe. PD-ja ose duhet thotë që ne jemi lakej të ambasadës, ose duhet të ridimensionoj historinë e saj 30 viteve, se në qofë se Sali Berisha, për demokratët, është një minus i demokracisë dhe vjedhës i fondeve publike, kjo rënon 30 vitet PD-s, se PD-ja din gjithë ka qenë Sali Berisha. Pra, ky është problemi i thelbi i problemit, dhe ta reduktosh këtë problem në një debat prej Republike e Bananesh, që ne duhet ta heqim se na do ambasada, nuk duhet të jetë doktori atje, se kështu ka thënë ambasadorja. Ky është debat për trushplar. Kjo për mua, fakti se e ka thënë ambasadorja, apo e ka thënë dhe Zoti vetë, nuk përbën asnjë argument nëse nuk kemi fakt.